funduar mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndjekim deklaratën e Gazmend Bardhit. Diskutimeve ishte skandali bërë publik gjatë këtyre ditëve në spitalin onkologjik, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Grupi ka miratuar kërkesën e antarëve tan në Komisionin e Shëndetësisë për të patur një interpelancë urgjente me ministren e shëndetësisë dhe çështjeve sociale, zonja Albana Kociu, në seancën e ardhshme plenare për t'ju përgjigjur pa përgjegjshmërisë që ka ullhequr ministrin e shëndetësisë në trajtimin e këtij problemi. Ne ndoqëm dje qëndrimin e ministres së shëndetësisë, e cila edhe për shkak të indinjatës thellë që ka shkaktuar ajo çështje tek çdo qytetar i Republikës Shqipërisë, u distancua nga akti dhe madje shprehu edhe neveri për atë që kishte ndodhur, por fakti është që qoftë Ministria e Shëndetësisë, qoftë të gjitha institucionet përgjegjëse kanë qenë të informuar në kohë për atë që po ndodhte në spitalin onkologjik. Dhe rasti apo episodi evidentuar nga prokuroria nuk është një episod i veçuar në atë spital apo në sistemin shëndetësor shqiptar. Është një skem e plot, e frymzuar, e iniciuar nga drejtuesit politik të sektorit shëndetësisë, pra ministri i shëndetësisë. Ka patur raporte të plota të kontrollit lartë të shtetit, një institucion kushtetues që monitoron nga pikpamja kushtetuese situata të tilla, dhe mbi ato raporte të kontrollit lartë të shtetit, Ministria e Shëndetësisë nuk ka marrë asnjë mas. Ka patur denoncime qoftë deputetëve të opozitës, po qoftë edhe të gazetarëve, kolegëve tuaj, që ajo problematik është e shtirë në kohë në spitalin onkologjik, dhe ka patur zero veprime nga Ministria e Shëndetësisë. Dhe sigurisht, kur pasi vepron prokuroria, nuk mund t'ja hedhësh me fjalim që ne kemi shkarkuar mjekët, sepse një mjek apo një organizat kriminale brënda një spitali që nuk zbulohet në ko apo nuk trajtohet problemi në ko nga pikpamja administrative, sjell përgjegjësi për titullarët e Ministrisë së Shëndetësisë apo titullarët e qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Qytetarët që presin atje çdo ditë nuk janë qytetarë të padukshëm, që nuk i ka parë as drejtoria e QSU-s, as Ministria e Shëndetësisë. Ata qytetarë, edhe për shkak nevojës dhe luftës së përditshme me jetën që kanë bërë dyerve të spitaleve, kanë ulëritur më fort se sa kushdo tjetër për korrupsionin në atë sektor. Kanë rënë në vesh të shurdhët, sepse sistemi korruptiv buron nga koka, nga Ministri i Shëndetësisë dhe është rrirë në gjithë sektorin e shëndetësisë. Prandaj dhe intervelanca urgjente me ministren është dorëzuar në kuvendin e Shqipërisë gjatë ditës së sotme, në mëngjes ditës sotme, ka gjithë mbështetjen e grupit ton parlamentar, dhe t'jeni të sigurt që secili prej atyre që është përfshirë në këtë skem, dhe unë kërkoj një hetim të plot, sepse ka dhe të tjerë të përfshirë në skem siç raportojnë qytetarët, do duhet mbahen përgjegjës, por mbi gjitha do duhet mbahen përgjegjës ata që korrupsionin sistemin shëndetësisë e kanë ngritur në sistem. Çështja e dytë, vetëm të mbaroj një raportim të çështjes që kemi diskutuar dhe pastaj jam i hapur për pyetje. Çështja e dytë që kemi